Dashur miq, si që thash, do të jem largë Shqipërisë me një institucion, kur them institucion, sepse është një nga pjesët më të rëndësishme të komunikimit me njëri tjetrin, si që shikoni kam këtu Radio Rilindjan në Oslo të Norvegjisë. Kohë më parë, kur një nga bashkëdhetarët tonë, Bujari, na njoftoi se çfarë mund bëj Radio Rilindja, ishte një gjë, ose një diçka që na interesonte shumë për ta njohur atë. Por në këtë moment që ne në programacionin ton të urës kemi pjesëmarrjen e Radio Rilindjes, pjesës të informacionit dhe të ruajtjes identitetit të kombëtar, unë do desha të ftoja këtu në komunikim me ne një nga redaktorët përgjegjës të Radio Rilindjes, është Alush Balliçi dhe zotin Recep Shehi, të dy pjesë e rëndësishme e Radio Rilindjes. Përshëndetje dhe faleminderit që jemi së bashku tek ora. Përshëndetje dhe unë do fillova ta prezantoja radion për si një pjesë e rëndësishme e komunikimit, sidomos në Norvegji, në Skandinavi, por në gjithë territorin e botës ku janë shqiptarët. Pjesa më e rëndësishme në këto momente është të t'i japim edhe një informacion sa jetë ka kjo radio dhe cili ka qenë misioni i saj fillestar, se tani ja dim misionin e saj. Së pari përshëndetje gjithë dëgjuesve dhe shikuesve, më falni, ju jeni në televizion e jemi radio. Po sigurisht edhe në Radio 3. Ne jemi edhe në Radio 3 për bashkëdhetarët, pra jemi njëkohësisht e kemi bashkë të dyja. Përshëndet gjithë atyre që për cilën emisionin juaj dhe ura e një emision me të vërtet edhe ne në diaspore për cilën shumë është i qëllushëm, sepse neve na intereson shumë a shumë se çka flitet tek ju atje për diaspore, për ne, normal. Të njëjtin emocion kemi, Alush, të njëjtin emocion kemi së bashku, mos edhe ne kemi shumë dëshirë dhe emocion të kontaktojmë edhe të dim çfarë ndodh me bashkëdhetarët tanë atje. Normal. Si ne si Radio Rilindje jemi këtu, si vjeti bëjmë 30 vite, do me thonë që egzistojmë si radio, po. 30 vite në Oslo, ku kemi pa disa gjenerata që kanë fillu radion si iniciatorë dhe pastaj është profesionalizuar, do me thonë, ma shumë, duke ardhur njerëz me kompetent, dhe normal se pas asaj, tash veç kemi dalë edhe në Net Radio, ku i kemi 24 orë, se për pare kemi pas në herën e joft në FM. Tash jemi në internet, dhe me thonë, në Net Radio, 24 orë, jemi në Facebook streaming, i kemi dy emisione drejt për drejt të mërkurën edhe të premten, që e bëjmë për mes streaming në Facebook, se tash veç ardhmënia e asaj veç podijet e radios. Kështu që me këtë ne informojmë bashkëdhetarët në Norvegji, së pari pikrisht, pastaj në anën banë botës se çka ndodhin këtu. Temat tona, do me thonë, janë përbohen më së shumti rreth Skandinavisë. Alush, duke parë radion, duke parë komunikime, duke parë një emision që më pëlqeu shumë, mbrëmje me mysafirët nga atë ose nga bashkëdhetarët, kam përshtypjen që në këtë relacion, programacioni juaj e ka shumë të pranishëm Shqiprinë, Kosovën, Maqedoninë edhe Malezi, edhe në përmjet telefonatave ose komunikimit. Temat që trajtojnë atë cilët janë? Po, prioritare? Po, ne, do me thonë, ne punojmë normal që jemi kontakt edhe me gjithë bashkëdhetarët, edhe gjithë estradën, edhe politikën, edhe gjithë ata që kemi edhe kemi mundësi të takojmë. Edhe të kemi biseda me ata, ne nëse jonë në Norvegji, ne normal shiftojmë në studio, mirë po përdryshe ne i kontaktojmë drejt për drejt atje ku janë, edhe i bëjmë edhe disa intervista, edhe që edhe ata të dinë se ka këtu një zë që punon dhe informon bashkëdhetarët, sepse ambasadë nuk kemi, përndryshe ne jemi një lloj si ambasade për shtetin Norvegjes, informojmë bashkëdhetarët edhe anasjetës. Kam përshtypjen, do të pyesë edhe Recepin, e ndjeni funksionin jo vetëm si ambasad, por edhe si misionar të traditës tonë dhe të komunikimit të asaj emblemet për bashkët të jemi një, sepse radio o e kryen të funksion radio as kusht tjetër. Përshëndetje edhe nga unë, sigurisht se kjo radio do t'i kthejë na pak a shumë kohës para 30 viteve, se kush ka qenë kjo radio. Në fakt, aja ko ka qenë radio e ka luajtur rolin kryesor duke e mbajtur afër diasporën
duke dhe informatë se që pëndodhë edhe në Shqipërinë, Kosovë, si që cekë Maqedoni, Malëzi dhe në vendet tjera. Ne jemi informu në atë kohë përmes këty në valve të kësaj radio. Pastaj ka qenë mobilizimi i gjitha ngjarjeve që ka ndodhë në vendlindjet në trojet tona, ishte pikrisht kjo radio që ka luajtur rolin kryesor. Vazhdon të jetë prap një radio që luajtur një rol kryesor, duke qenë edhe kjo pjesë, sigur misioni ju që e ka emrin URA, dhe ne jemi një lloj URA që lidhemi dëgjusin dhe kontaktin me vendlindjen tuaj, duke pas parasysh Shqipërinë, siç e theket, Malin e Zi, Maqedoninë dhe një pjesë të Greqisë të shqiptare që jetojnë atje. Jemi pika kryesore tani, për ne është që ti afirmojmë njerëz të artit, sidomos vlerat shqiptare. Vlerat shqiptare, do thotë, duke pas parasysh, duke mundu me rujt kulturën, traditën, dhe duke u mundu t'i ikim asimilimit, dhe kjo është një pjesë që kontribon këtë drejtje. Alush, unë dhe që të pyes, nevoja për informacion e bashkëdhetarëve, ju drejtohet juve, i drejtohet në stream tani në këto momente, do njeriu të di për bashkëdhetarët, cilat janë lajmet që ju selektoni vetëm nga rajoni, apo nga gjithë bashkëdhetarët, kudo që janë, Shqipëri, Kosovë, dhe ato nga Amerikë, Australi, kudo. Pra, këtë fokusin e lajmeve, informacioneve, sepse ne, te kura, duam që të dim që ndodhë në Oslo, që ndodhë në Skandinavi, që ndodhë në përbot, në përmjet radiove. Po, ne zakonisht ne kemi një koncept radios ku jemi apolitik, nuk përzim politik, domethënë nuk e diskutojmë. Pastaj pa fetare nuk diskutojmë as kur që për fe. Siç e kemi ne stacionin jon, RDS-3-shi nuk ka as lajme as politik. Shumicën e informacioneve që i publikojmë dhe i lexojmë ose i dedikojmë gjithë bashkëtarëve janë sukseset e shqiptarëve anë mban botës. Emisioneve sikur ju, për shembull, që keni emisionin juaj, që i sugjerojmë pra aty për cilën edhe të shohin, e të marrin pjesë, normal të jenë të angazhuar. Dhe normal, gjitha ato të arriturat shqiptarëve që janë anë mban botër, ajo në muzika, në sport, apo në qëka do që tjetë, shumicën e informacioneve kemi në të pikrisht aty, është taj koncepti jo. Ju lutem edhe ju, Alushe dhe Regjepit, që të krijohet një mundësi, ju tek URA e keni një dispozicion, sepse kam marrë dhe Radio Lyrën, edhe ju, edhe dy radio të tjera, që kanë mundësi që në një hapësirë të URA-s, të emisionit të URA dhe të radio televizion, të RTS-3-shit, të jetë një emision i dedikuar nga ju. Pse? Të përcillet këtu, të shikohet me satelit në të gjithë botën, edhe në territorin shqiptar, edhe atë të Kosovës. Programoni vetë veten tek URA. Kjo ishte kërkesa që ajo bëja direkte, sepse do të sigurisht të përcillni atë pjesë e emisionit tuaj, të programit tuaj, të jetë pjesë e radio televizionit shqiptar RTS-3-sh në programin e tretë, me fjalë. Më jepni këtë fjalë. Dua të marrë live, prandaj kisha llogaritur pa ja u dërguar me emaili përpara. Sigurisht ne jemi për bashkëpunim dhe jemi të lumtur që na afroni këtë mundësi. Pikrisht po flasim tani për aktivitetet që do jenë nesër, që lidhen pikrisht me festën tonë kombëtare që kemi një dhe ajo është 28 nëntori. Festat kanë filluar po thoja në tërë Norvegjin. Nesër unë do jem si përfaqësues i radios, do jem në një komunë që thirrët Kristiansand, është dikun 350 km nga Oslo. Dhe do mundohem që përmes Facebookut do e mundësojmë për shembull bashkëdhetarëve kudo që janë me përcjell atmosferë dhe festën ajo që do të ndodhë. Po atëherë do të më për t'ja bëjmë Regjep, t'ja bëjmë këtë publicitet kësaj punës tuaj, do të bashkëdhetarët do ndjekin në Facebookun e rilindjes live aktivitetin që ju do transmetoni. Atëherë unë i nderoj të gjithë bashkëdhetarët kudo që janë nëpërmjet Facebookut të Radio Rilindjes, do të jeni në një pjesë të festimeve të flamurit dhe festave tona të nëndorit, atje diku larg, sot shumë pak 350 km nga Oslo, distanca që
për Recepin dhe Alushin janë të vogla, për ne ndoshta duken të mëdha. Por janë të gjitha. Nëse shihun nga Tirana është 4000 kilometra. 4000 kilometra nga Tirana, megjithatë jeti deri te ky qyteti. Qartë, i bie që ne të jemi shumë afër me njëri tjetrin. Ja po komunikojnë dhe nesër me Recepin kanë përshtypjen, të gjithë do ta ndjekin nëpërmjet Facebookut. Alush. Bashkëvetarët atje kanë projekte për këtë, përveç kësaj që Recepi do paraqesë. Në Oslo çfarë kemi për festat? Ko festat, do të thonë, sikurse Regja tha, filloi nesër, edhe pastaj ka me 20 ka një turnir në futboll ku çdo vit aranzohet ajo me emrin e komandantit Lezhdar Adem Jashari, ku gjithë ekipet shqiptare mblidhen diku rreth 30 ekipe dhe bëjnë një lojë turneu në futboll të vogël. Edhe aty gjithë vinë, pra ka ushqime, ka ushqim tradicional, po ushqim tradicional, edhe aty këndohet, bisedohet për trashëgimin, edhe gjithë ato që i takojnë kësaj festës. Pastaj ka festat ndryshme, evente muzikore, ka evente artistike, kemi një event me 2 dhjetor, për shembull, një event pak ma ndryshe se vetëm muzikë që do të ketë edhe recitime. Pastaj, si që tash, ne kemi 2 programet që i qojmë live në streaming, premteve, sonte për shembull, kemi me Musafir, dhe ata sonte mundën më kyqë me përse dhe Radio Lindjen, drejt për drejt në streaming, edhe të mërkurën. Do me thonë, në këto 2 mbrëmje që kemi gjatë javës, aty njoftohen edhe bashkëtarët anë e banë botës qka ka Norvegjia, artista, politik, do me thonë, akademik, e kështu me radhë, se kemi plot. Jemi shumë, 22.000 jemi, mirë po ka shumë të arritura nga shqiptarët të tu. Mua më pëlqen edhe kjo ndarja e disa festimeve në disa vende, dhe çdo grup atë krijon mundësinë për të shfaqur nëpërmjet jush, nëpërmjet Radio Rilindjes. Në programacionin tuaj unë do desha çifja Rinin shqiptare e kemi atje, unë e pak diku aty, por jemi të paqartë për çfarë intereson ato, a duan të jenë pjesë e radios e zërit të vërtetës. Është një pjesë e Rinis faktikisht që studentat, mirë po nuk i ngarkojmë shumë për arsye se ata janë më tepër të fokusuar për të arritur qëllimin e tyre në atë çka kanë, që ja kanë parashtruar vetës me arrit, do të thotë, rreth studimeve. Edhe ata mundohen të jenë pjesë e organizimeve, por siç e thash, për shkak të angazhimeve në studime kanë kohën e limituar. Mirë po, e di që edhe ata do ta kenë një fest nesër, këtu në Oslo, pastaj do të ketë shkolla Shqipe në infrashër, pikrisht aje në Oslo, që është, do ta festoj festën 28 nëndorë, po pak ma vëndi kënë me, në duke këtë e alush me 2 dhjetorë. Kështu që ndodë do të të dhe ditët që kur do të festojnë, kur do të kremtojnë festa 28 nëndorit, po e kemi shoqatën Nën Terezë, edhe ajo do ta feston, falni. Pra kemi aktivitete pafund. Pafund deri ka 10 dhjetori do të ketë festat për çdo javë, po që i kushtohen pikërisht festës së 28 nëntor. Qartë, edhe shpërndarje është tjetër dhe i ftojmë të gjithë bashkëdhjetarët që nëpërmjet dritareve që krijon Radio Rilindja të lidhen me to dhe të shohin çfarë ndodh në Oslo, çfarë ndodh në Skandinavi, sepse telefonatat vinin nga gjithë bota. Pra, si që tha dhe Alushi, nga Greqia dhe 5.000 km largë, me fjallë, për i llogarisë dhe unë kilometra, sepse ndoshta këto duke i zvogluar këto distanca, kam përshtypjen jemi një po në vëndet të ndryshme. Alush, pjesa e rëndësishme është misioni që Radio Rilindja i kishe vënë vetës në fillim, tashmë në mënyrë profesionale, ka filluar dhe është arritur. Paktën nga pikpamja e kësaj, ose këtë në vështrimi, ne në Tiran e ndjejmë këtë mision të realizuar tuajnë. Ju si e shikni? Misionin që kemi punuar, do më thonë, tash jemi me një objekt të ri, pas 30 viteve kemi dalë me një objekt të ri. Kjo objekt është ndërtuar nga vetë shqiptarët, diku 1.800 kvadrat, 3 milion e gjysë euro, ka kushtuar. Dhe këtu, në këtë objekt jemi ne radioja, është shkolla Shqipe, Naim Frashi,
është fitness, ushtrime, e kemi pastaj një faltorje për është komuniteti musliman, do me thonë që e bëjnë faljen atje, edhe për komunitetin tjera, kemi një kantin dhe kemi dalë këtu. Pasi që kemi dalë këtu, me ndimin e bashkëdhetarëve, si sponsor, ata na kanë ndihmuar pra që të kemi një teknik përsosur të fundit, do me thonë, në radio. Kështu që tash jemi në Net Radio, jemi së shpejti do dalim në FM normal jemi dhe pastaj do të punojmë të dalim edhe në DAB, me thonë në digital audio broadcast. Pastaj vizioni ynë është që të kemi program normal 24 orë, që të kemi ekipe ma shumë, se ne jemi një staf prej 5 vetëve nga gjitha trojet shqiptare. Me thonë, e kemi unë e jonë për Mitrovicës, Regja është për Drenicës, e kemi Kela Roka nga Vlora, e kemi Metush Bajramin nga Kumanova e Maqedonisë, dhe FMC Diu pres fotografi unë nga Mitrovica pashtu. Dhe pastaj, ne do t'i dojmë ciklet ndryshme, kur t'i bojmë 24 orë, 7 ditë, do me thonë, pastaj do t'i ketë emisionit ndryshme. Edhe në atë mënyrë do të jemi edhe korrespondent për sikur se ju që keni dëshirë për plot emisione dhe programe tjera ose stacione tjera që janë në anën e banë botës. Për në momentin jemi korrespondent për Radio Dugagjinin në Kosovë, ku shkëmbim nga Peja. Po, nga Peja dhe bëjmë shkëmbimin e korrespondencës për ata edhe ata për neve. Edhe kemi pas një kohë edhe nga Radio Televizioni Kosovës kështu. Ne, unë dhe stafi dhe drejtoria e televizionit shqiptar, ju vetë në dispozicion që të jetë promovues i të gjithë programeve dhe i aktiviteteve tuaja. Unë do desha, para se të ndajshim, për parë ju të kërkoni diçka, ose të jepë një mesaj bashkëdhetarve për këtë radio 30 vjeçare që nuk është pak. Ne festojmë 80 vjetorin e radios në këto momente, kurse ju 30 vjet dhe e keni bërë me fuqin tuaj, personale, një iniciativ personale dhe me një emër të përjetëshëm. Cilë dhe ishte mesajë dhe kërkonit bashkëdhetarve, edhe Jure Gjepe edhe Alushi. Mesajë është se kudo që janë bashkëdhetarët mos të hezitojnë po të apërcilin këtë radio dhe gjdo medium shqiptar, pa mvarsisht cilë është ajë sepse e vetë mja formë që ne t'i ikim asimilimit përkatsisht ne që jetojmë në diaspor, janë këto mediume që na bëjnë një jemi shqiptar, na bëjnë të jemi ma ofër njeri tjetër, dhe është në dobit të se cilit nga ne. Dhe kjo është mesajë që i lusë gjithë shqiptar të kuto që janë, të përcjellin gjithë medium që është shqip dhe që është shqiptare. Ne punojmë për gjithë, do me thonë, për anë e bojnë botës, edhe kështu që ata që kanë dëshirë në informonë edhe të njoftonë ma shumë, për Skandinavin dhe jemi këtu, me fakte, për që ato edhe kemi emisionin edhe bazomi vetëm në fakte. Qartë. Alush, ju falenderoj ju, falenderoj Regjepin, falenderoj dhe gjithë stafin tuaj dhe bashkëpunëtorët dhe ata njerës që vinë me zërin e tyre në mikrofonin tuaj, mbajnë gjallë shqiptarin, mbajnë gjallë traditën njëkohësisht edhe japin informacionin e jetës tonë për diqme, kudo që janë shqiptarët. Ju falenderoj pa mas për punën që keni bërë dhe atë që Radio Rilindja bën gjatë gjithë kohës për shqiptarët. Ju falenderoj dhe ju uroj gjithë të mirat. Falenderoj gjithë se dhe ju shumë murim e falenderoj shumë për ndime. Gjithë të mirat të dashur miqë ishim me Alush Balishin dhe Recep Shehin nga Oslo, nga Radio Rilindja, sepse ndoshta është ky medium, është kjo pik, ky zë që ka sjell ose do të sjell çdo moment atë që shqiptarët duan të dinë për njëri tjetrin dhe të ruajnë identitetin e tyre. I falenderoj pa mas ato dhe do të kthehemi në studion e Urës me pak publicitet, pastaj do të kemi një djalë ekselent që ka ikur nga Tirana dhe ka ardhë sërisht, ka ikur nga Tirana, ekselent, është bërë dhe atje në Gjermani ku ka qenë, dhe do tjetë tu është Erzim Veshi që do tjetë së bashkë me mua pak sekonda më vonë.